Prokuroria duhet paraqes prova parlamentit sa herë që kërkon leje për arestimin e një deputeti apo ministri. Këtë parashikojnë ndryshime në rregulloren e kuvendit që janë depozituar nga Partia Socialiste e synojnë të përputhin librin e rregullave të parlamentit me ndryshimet kushtetuese të vitit 2012, fal të cilave deputetët nuk kanë më imunitet ndaj ndjekjes penale. Kërkesa për të autorizuar caktimin e masës së sigurimit të arrestit në burg ose në shtëpi, heqjes së lirisë në çfarëdo lloj forme, kontrollit personal ose të banesës i paraqitet kryetarit të kuvendit nga prokurori. Kërkesa përmban një relacion të arsyetuar dhe të shoqëruar me provat që mbështesin kërkesën. Përveç procedurës për lejimin ose jo të arrestimit të deputetëve, ndryshimet rregullojnë edhe hapat që duhet të ndjek parlamenti në rastet kur gjykata kushtetuese ka shfuqizuar pjesë të legjislacionit. Për të ndryshuar rregulloren e parlamentit mjafton 71 vota, por për sa kohë që ajo është baza për veprimtarinë e deputetëve, zakonisht është synuar konsensus, edhe pse ka pasur raste të miratimit vetëm me votat e majorancës.